Pastaj, diçka që duhet me pas parasysh është që nuk duhet me ngatru pendimin me dëshpërim. Shpesh herë kur dikush gabon ose kur dikush mëkaton, e ndjen një lloj keqardhje dhe me njerë pas keqardhjes mund të ndjejë edhe dëshpërim, sikur e sheh veten si jo meritor për m'ju pranu pendimi. Kushtet e pendimit i ka caktuar Allahu, nuk i caktojmë ne. Derisa Allahu po i bën thirrje gjithë kriminalëve të botës dhe po ju thot, o robërit e mi, pra po i thret me një thirrje përkthelse, nuk po i thot o kriminal, nuk po i thot o vrasës, o të pandershëm, o të pamoralshëm, o hajna, nuk po i thot kështu Allah, po thot o robërit e mi, pra po i thirr në bazë të origjinës tyre që e kanë sepse janë robër të Allahut, po i trajton me mëshirë, me përkthjelje. Si është fjala me të tjerët, përderisa Allahu po i drejtohet kategorive më kriminale të njerëzimit, si është fjala me ne që i ruhemi krimeve të mëdha, si është fjala me ata që kur në jetën e tyre s'kan bërë krime të mëdha, si është fjala me ata që vazhdimisht e synojnë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk duhet me leju që robi me mendu për një moment që unë gabova, mëkatova dhe për mua nuk ka pranim, ose unë u largova as tepër prej Allahut sa që më ran dëshpërim. I vetmi që dëshiron dëshpërimin është shejtani. Sepse përmes dëshpërimit të muslimanit dhe të muslimanes, shejtani arrin pastaj gradualisht me largu besimtarin nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Nga dëshpërimi momental, nëse ne nuk ndërmarrim masat me njëhershme, mund të kalojmë pastaj në largim total nga feja e Allahut. Sepse kur robi mendon që më nuk ka hapësirë pendimi për të, ose kur mendon që tashmë është ndryshe prej tjerëve, tashmë është i njollosur, nuk është i kategorisë së besimtarëve të devotshëm, nuk është i kategorisë së besimtarëve të lavdruar nga ana e Allahut, ai në mënyrë graduale lajthit nga rruga e Allahut subhanahu wa taala dhe ky është një gabim fatal për të. Allahu vetë po tregon që i do robrit që pendohen, nuk po thot robrit që janë të kujdesshëm, po thot për robrit që pendohen, sepse vetë ai i ka quajtur veten e tij El Munib edhe El Mujib. El Munib është ai tek i cili kthehen krijesat kur gabojnë, El Mujib është ai i cili i pranon kërkesat dhe pendimet e sinqerta të robërve të tij kur ata gabojnë. Ky është Allahu subhanahu wa taala. Allahu dëshiron që mes nesh dhe mes tij të mos ketë asnjë lloj barrikade, asnjë lloj pengese, asnjë lloj barriere. Nuk lejon Allahu që na me mendu keq për të, edhe në çastet më të këqija të jetës, sepse kjo përbën mendim të keq për Allahun dhe Allahu nuk e meriton asnjë mendim të keq.